Ej, da mbyllë dhe misionin me Raman Jasharin, kryetarin e Zbashkut. Ka një parlament për testimin e mësimdhënësve i cili po kundërshtohet nga Zbashku, por fillimisht duhet ta pyes se si janë me rrogat, si është kë sa jeni të kënaqur kryetar me atë që po ndodh realisht me rritjen. Ju u tërheqët nga protesta apo? Përshëndetje juve fillimisht, po ja nisi nga e dyta Alben, po ne kemi deklaruar publikisht se nuk kemi qenë të kënaqur me atë që ka ofruar ligji i pagave, sidomos me vlerën e koeficientit që ishte e ulët. Ne kishim pritur SPAK-ut 120, por duke bërë disa analiza e pamë se SPAK-ut një pjesë e sektorit arsimit po ka një rritje modeste, sidomos jemi gëzuar shumë për punëtorët teknikëndim që ka një rritje të dukshme, pastaj që erdhet, jemi gëzuar edhe pse kolegët tanë 5 dhe 6 na nuk dallohen më sikur ishte tendenca e dikushme, po janë të barabartë. Më kesh që kemi situatën të shkollat e mesme dhe të administrata universiteteve, si të qoftë, ne kishim konsideruar se më mirë ta kemi një ligje të bëjmë angazhime për ta ndryshuar në të ardhmen vlerën e koeficientit, dhe për këtë arsye edhe nuk kishim dërguar ndo një kërkes të avokatit poplit. Pra, ka të knaqur, ka më pak të knaqur dhe ka edhe ata që nuk janë të knaqur në sistemin arsimor, por kemi shpresuar se bashkarisht me sindikata tjera, në base do të arrim në të ardhmen të ndryshojmë vlerën e koeficientit dhe tash si dihet, avokati e ka dërguar në kushtetuese dhe jemi në pritje dhe vendimet e kushtetueses nuk i kemi kundërshtuar as nuk i kundërshtojmë, urojmë që kushtetuesia të veprojë me maturi dhe të sjellë një vendim meritor, mbase jo për ta kthyer në zero ligjin, sepse do të kemi të lashe si ndodhin të kaluarën kur u kthy në zero ligji në kohën e Radinaj dhe pastaj u bën protesta e grevave të tjera. Në fakt kjo edhe mund të jetë situata, çka nëse kthehet sërish ose ka mas të përkohshme dhe ju ktheheni në pagesat që i keni pasur para se të vijë ligji në. Po, kjo do t'i ftelë më kesh, sepse ata që kanë, po them që kanë hetuar pak më shumë këtë ligjë me ngritje pagash, do t'jen të zhgënyrë dhe do t'a kemi një zhgënim pastaj total, dhe nëse kthehet në zero e keqja do t'jetë se do t'fillohet nga e para, se cila sindikat besoj do t'angazhohet, dhe këta koeficient që janë bërë nuk do t'jen me pastaj pranushën për asë njërën pol, dhe në base do t'kemi një ko 2-3 vjetë që do dhe dhe tani dërsa do t'vi dheri të finalja ndë një ligji të ri, i cili nuk besoj që do t'jetë shumë më mirë se këtë që e kemi tani. I, që fa bëndon me këtë testimin e mësimdhënë zekretar? Pse e një kundër në faktë? Po jo, ndërruar Alben, shpesh po për me qëllim të dikujt, qoftë edhe nga mashtit e tjerve, hishtazi po mundohet të bëhet një barazim mes të testim me shkrim të një orive dhe vlerësim. Në asë njëherë nuk kemi qenë kunder monitorimit në orë dhe vlerësimit të punës që bëjnë simulancit, por jemi kunder testit me shkrim të një orive të tyre, sepse është degradues dhe nënçmues për gjithat punë që kanë bërë, për gjithat të studime dhe madje më degradues se për vetë mësimdhënësit është edhe për fakultetin e edukimit, sepse me timin me shkrim të një orive disi vetë në pikë pytje notat, vlerësimin, testimet dhe të tjera që e kanë bërë profesorat në universitet me kolegët e mi që duke diplomuar kanë tituar në drejten të jenë proces mësimor në vend të kësaj dhe për një zilje shumë të mirë ne kemi insistuar që ta kemi divizionin e inspektorëve profesional shumë numerikisht shumë në numër më të madhë që ata të shkojnë në klasë, të shkojnë nga për punën që bëjnë kolegët e mi, ti këshilojnë edhe pse jo edhe ti kritikojnë për ndë një lëshim eventual që e kanë dhe gjithë kjo pastaj do të ndikon të që kolegët e mi ti të i kalujnë dopsit eventuale dhe të jenë më të mirë në të ardhme në sistemin arstimor, sepse ata kanë nevoj për mbështetje, për këshila, por jo për nënshmim e degradim që të bëhet rështimi tyre e të dërgohen në ndë një test me shkrim të një orive. Këto një uri ata i kanë dituar në universitet dhe këta duhet mbështetur, por shteti ynë, qeveria kurtin, vend të fjalve dhe pyrjeve duhet më shumë të ndaj mjete që kemi kushtet tjera të punës në shkolla tona, nga se ne po zhvillojmë betejë ende me shkumës dhe shpuzë dhe tabele, një betejë që nuk mund të sjellë rezultatet e pritura. Po mirë, a ka proces të vlerësimit të rregull të gjendjes pedagogjike, psikologjike, shëndetësore, të tjera të mësimdhënëse?
Jo, ju them vërtetën, nuk ka ndonjë praktikë kur kemi ndonjë vizitë organizuar, ne konsiderojmë se mësimdhënësit përgjithësi janë përgjithësi, po them, pjesa më e madhe. Mirë për shëndetin. Fatkesisht kemi një numër të konsideruar dikun 400 që kanë sëmundje të rënda, siç janë kanceri dhe të tjera, dhe ne kemi insistuar vazhdimisht që këta të jenë të liruar nga procesin simor, ka se kontributi i tyre tani është minimal, e qartë. Dhe ata duhet zavendësuar me kuadrë të reja, mirë po, vitin e kaluar u bërë një zgjedhje tillë, por si vjet kemi vërejtje nga disa DKO, se kjo çështje nuk është zgjedhur si duhet. E qartë, e kuptoha. Mirë, do të mbesim në kontakt, kryetare, dhe do të shohim se si do të zhvillohet kjo çështje. Natyrisht, ne do ta kemi edhe ministrin. Faleminderit shumë për gatishmërinë.